Dhe dhurata më e shtrenjtë që i ke dedikuar një vajze apo një gest romantik që ti ke dalë pak nga vetja, le të themi, ose je romantik gjithkohës? Si është fatjoni? Ideja është që unë nuk dua të shes më në këtë lloj gjëje sepse mi kanë marrë shumë për keq, dhurata më e shtrenjtë diçka, më në kështu. Por mundojmë të jemi romantik, po jo me fjalë, jam shumë i sikletshëm me fjalë, me vepra çdo gjë. Me vepra, shumë mirë, vepra duhen sot. Me kë vajzë VIP shqiptare do të bëje gol, pra që ti do ta ftoje në një takim? E mbaj sekret për momentin. Fation, na mbyte Fation, na trego mo, na thuaj gjithë ato goca VIP që kemi ne, gjithë ato goca të bukura. Thuaj se nuk po ja, nuk po na shef njëri, jemi në orar shumë të vonë. Di të them që si fizik, më pëlqen një gocë, do më thonë, me që më bërë këtë pyetje, po më vjen me mua natyrshëm, një është te Djella Shqiptare, mu ta quaj, është në një pjesë aty të emisionit. E përshëndesim dhe të pëlqen Fationi, ha? Mirë. Atëherë, na thuaj hapur emrin e secilës konkurrente. Yes, se ishte, e thash gabim, te Djell. Te Djell, po kush është kjo më? E pra kaq. Ore, disa goca ka te Djell, je tregu i poshtër. Pra. Hajde, na thuaj gërmën e parë. Gërmën e parë. Da. Da. Po. Dea. Jo, tani. Okej. Na thuaj hapur emrin e secilës konkurrente nga kepi i tundimeve apo përputhen që ja dedikon këto fjalët këtu, më e bukura ose më seksi? Ana Kauri. Ana Kauri, më djallëzorja dhe më e shtirura? Janë shumë. Po, na veçon një më e Fation. Janë shumë, nuk po më ndërmanë ndo një për momentin. Fation? Realisht. Mirë, okej. Okay.